Ne zhvendosemi tani në kryesinë e kuvendit, atje ku është edhe skena qendrore, le të themi, e gjitha zhvillimeve të ditës sotme, jo vetëm për protestën e paralajmëruar nga rithemelimi, por edhe për shkak të këshillit rregullore dhe mandateve që mlidhet sot në orën 12. Jam në komunikim të drejtë për drejtë edhe me kolegen Fjorela Beleshi, e cila ndodhet pikërisht atje. Fjorela, të përshëndes, këshilli ka marrë një pjesë të madhe të vëmendjes sot, edhe për faktin se mbetet një pikë pyetje e madhe nëse do të ketë një unifikim apo një dakordësi të gjithë anëtarëve për të votuar pro heqjes së imunitetit zotit Berisha apo jo. Çfarë pritet ndodh sot? Ditën e sotme në orën 12 në kryesinë e kuvendit të brenda ambienteve duhet të themi të kryesisë të zhvillohet dhe mbledhja e këshillit të mandateve dhe imunitetit pikërisht për kërkesën e SPA për ndryshimin e masës për deputetin e Republikës së Shqipërisë zotin Seli Berisha, një kërkesë e bërë tashmë nga prokuroria posaçme. Ditën e sotme do të shqyrtohet nga ana e deputetëve anëtar të këshillit të rregullores, ku pritet të marrin pjesë edhe deputet të Partisë Demokratike të paktën, kështu janë shprehur në orën e parë të mëngjesit, ku të shqyrtohet tohet kërkesa e SPA nga ana e socialistëve. Të paktën sipas komunikimeve nuk pritet të ketë surpriza për vendimin e tyre, edhe nëse palët nuk do të bien dakord për një raport, pasi siç kemi parë gjithmonë në mbledhjet e Këshillit të Mandateve, Partia Demokratike nuk ka rënë dakord në Partinë Socialiste apo anasjelltas për sa i përket çështjeve edhe më pak sensitive se sa kjo për imunitetin e deputetit të Partisë Demokratike zotin Berisha. Më pas, nëse nuk do të bien dakord, atëherë të dyja palët mund të dalin në dy raporte për t'ja përcjell më vonë edhe parlamentit, i cili është pikërisht parlamenti i cili voton, duhet me shumicë të thjeshtë, nuk kanë votat, nuk është e nevojshme për të bërë votat e të dyja palëve për të vendosur përsa e përket edhe imunitetit të zotit Berisha, kështu që Partia Socialiste, pasi të dëgjojë SPAK edhe zotit Berisha, nëse do të pranishim apo përfaqësuesin gjorë, kjo mbetet për të parë, atëherë do t'i drejtohen parlamentit me raportin e tyre, pavarësisht se kanë dyja kohë këshilli mandateve pas shqyrtimit. Ato nuk do të nxitohen Partia Socialiste për t'ia dërguar sa më shpejt, po mbetet për të parë si do vendoset sot, nëse do të jetë pikërisht edhe dita e njëjtë seanca kur të shqyrtohet raporti i Këshillit të Mandateve, pavarësisht se ditën e nesër Partia Socialiste ka një mbledhje grupi dhe aty do të vendoset. Nga ana tjetër, përveç se jemi në ambient të brendshëm, pritet të nisë në orën 12 Këshilli i Mandateve, këtu përpara kryesisë së kuvendit ka nisur edhe grumbullimi i protestuesve të thirrur nga ana e kreut të rifemelimit zoti Seli Berisha, por jo sipas tij për të protestuar kundër SPAK, pasi shpikërisht kërkesa e tyre, por për të protestuar kundër mazhorancës qeverisëse që nuk e kanë lejuar dhe nuk kanë marrë parasysh kërkesat e tyre për ngritjen e komisioneve vetimore, ndryshimin e përbërjes së komisionit të reformës zgjedhore dhe një pikë tretë ndërhyrje e tyre për sa ndërhyrje e mazhorancës gjithmonë për sa përket në drejtimin e grupit, kush është kryetari i grupit të Partisë Demokratike apo kush është Partia Demokratike, pasi ka qenë gjithmonë një çështje e cila është lënë pezull nga parlamenti dhe për këtë arsye demokratët sot do të protestojnë. Mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë, pavarësisht se pas krave të mjesh vendosur edhe podiumit, çka do të thotë që do të jetë një protestë e zotit Berisha, siç kemi parë edhe protestat e fundit ku do të ketë folës. Pastaj jemi interesuar nëse do të ketë edhe nga ana e Partisë së Lirisë protestues pikërisht ditën e sotme këtu përpara kryesisë së kuvendit për të bashkuar thirrjes së zotit Berisha në komunikim me burime brenda kësaj force politike. Bëjnë me dije se nuk do t'jenë organizuar, faktin si pas tyre, zotin Meta nuk do t'jeti pranishëm, por do t'jenë përfajsues të tjerë, të cilat do t'i bashkohen dhe ditës sësotme, për të parë më pas si do t'vjoj e gjithë protesta këtu për para kryesisë së kuvendit dhe nga ana tjetër për të parë si do shkoj dhe situata brënda në salën e kryesisë së kuvendit, ku do të zhvillohet edhe mbledhja e këshillit të mandateve. E qartë, jemi ende në nisje të protestës, unë të falenderoj për informacionet Fjorela, do të them përsëri tek ti, do të zhvendosemi vetëm për pak.